editas. Mirju, sepse ndërtoni varet e profetëve dhe etri tuaj i vran. Me të vërtet dëshmoni dhe pëlqeni punët e etërve tuaj, sepse ata i vran dhe ju ndërtoni varet e tyre. Do të dërgoj tek ata profet e aposuj, dhe disa prej tyre do t'i vrasin e do t'i përndjekin, që të kërkohet prej këtij brezi gjaku i gjithë profetëve që është derdhur, që kurse është ngritur bota, që nga gjaku i Abelit deri në gjakun e Zaharis, i cili u vra në mes të therores e të tempullit. Po ju them juve, do të kërkohet prej këtij brezi. Mirë ju mësuesit e ligjit, sepse ngritët çelësin e dijes. Ju nuk hytë, po dhe ata që donin të hynin, i ndaluat. Edhe ndërsa ai u thoshtë atyre këto, shkruesit e farisejnët zunë të ndiznin tepër, dhe ta shtrëngonin të fliste për shumë gjëra, sepse kishin ngritur lak për atë dhe kërkonin të rëmbenin ndonjë fjalë prej gojës së tij që ta akuzojnë. Ndërkohë, si u mblodh shumica e turmave, kajsa shkelin njëri tjetrin, Isu i zuri t'u thoshte nxënësve të tij: "Së pari, ruani veten tuaj nga brumi i farisejve, që është hipokrizi." Dëgjuat Ungjilli i ditës sipas Lukajt, kreu 11, vargu 47 deri kreu 12, vargu 1. Comente um dia. Të dashur më Krishtin, sot si shtam lexuam nga Ungjilli sipas Lukajt, kapitulli 11, vargjet 47 dhe nga kapitulli 12, vargu 1. Le të marrim të gjithë Ungjillin në dorë dhe le të fillojmë të komentojmë këtë pjesë të shkrimit të shenjtë. Zoti ishte duke qortuar farisejnët edhe skripët. Kemi thënë dhe herë të tjera që farisejnët dhe skripët ishin një klasë e veçantë, të dalluar nga populli i thjesht, të cilët pretendonin se e njinin ligjin, e zbatonin atë, e njinin shkrimin dhe e interpretonin sakt dhe zbatonin çdo gërm të tij. Por nga njerëzit që Zoti kritikoi më ashpër dhe më drejtpërdrejt ishin këta njerëz, duke thënë mirë ju, për treguar mirimin e tyre dhe ndëshkimin që ata do meritonin për shkak të punërave të tyre të liga. Dhe kjo na thuhet më poshtë, sepse ndërtoni varet e profetëve dhe etrit tuaj i vran. Po çikojmë historinë e popullit Izraelit, është historia e një populli siç thuhet me qafë të trash. Pra, historia e një populli rebel, i cili shpeshher, duke filluar që nga vetë Mojsiu dhe të gjithë profetët, u ngritën kundër Zotit, kundër të dërguarve të Zotit, kundër profetëve dhe shpeshher i vran ata. Por edhe këta farisejnë dhe skripët që ishin bitë të këtij populli, edhe ata do ta përmbushnin rebelimin e këtij populli, ligësinë e tyre, të etërve tyre, sepse ata do bënin vrasjen më të madhe. Profetin e profetëve, atë për cilin kishin folur profetët, pra Zotin Isu Krisht. Dhe Zoti thot, ndërtoni varet e profetëve,
Në atë kohë, këta farisen dhe skrip, për të bolë të përqyjet e njerëzit, dhe gjoja për të marrë me të mirë Perëndin, ndërtonin varet e profetëve. Në pamje të parë kjo duke si një gjë e përshpirshme, por, Zoti thotë, dhe etri tuaj i vranë, pra, ju keni të njëjtën frymë, të njëjtën dëshirë dashakeqe, si që kishin etrit e tyre që vranë profetët. Vargu 28 na thotë, me të vërtet dëshmoni dhe përqeni punën e etrëve tuaj, sepse ata i vranë dhe ju ndërtoni varet e tyre. Pra, Zoti tregon hipokrizinë e këtyre, që përpiqeshin ta mbulonin me këto varre të zbukuruara, duke thënë se ju pëlqeni punën e etrëve tuaj. Pra, me që profetët i vranë etrit, këta e mbuluan, mund të themi, punën e etrëve tyre, duke ndërtuar varet e tyre. Është dhe një shprehje që ne e përdorim zakonisht, natën të vret edhe ditën të qan. Vargu 29 na thotë, do dërgoj tek ata profet e apostuj, dhe disa për tyre do t'i vrasin e do t'i përndjekin. Pra, Zoti flet për veten e ti, që është fjala e Perëndis, i cili në dhjatën e vjetër, a i kishte dërguar profetet. Por tani, në dhjatën e re, që a ishtë urësia, dituria dhe drejtësia e Perëndis për ne, të dërgon të edhe apostuj. Por të regon se të gjithë këta të dërguar, si në dhjatën e vjetër, pra profetet që u përndoqen dhe u vran, edhe apostujt, që Zoti do dërgoj dhe gjithë nxënësit e ti, edhe ata do përndiqen dhe disa për tyre do të vriten. Që të kërkohet për këti brezi gjaku i gjithë profetve, që është derdhur, që kurse është ngritur bota. Pra, ky brez, pra fletet për brezin që ishte prezent kur Zoti Krisht erdhi në popullin e ti si Perëndi njeri, si fjalë e mishëruar e Perëndis, ishte një brez që kishte një përgjegjësi të madhe, sepse a ishte përballë fjalës së Perëndis. Por dim që ky brez do të bënte mëkatin më të madh, vrasjen më të pashëmbullt. Ai do të vriste pra të dërguarin e Perëndis, birin e Perëndis që u bë edhe bir njeriu. Dhe kështu i gjithë gjaku i profetëve që kërkon shpagin tek Perëndia do të mbinde mbi këtë brez. Që nga gjaku i Abelit deri në gjakun e Zarias, e cili u vra në mes të therrores e të tempullit. Pra, Zoti përmend Abelin, i cili ishte i pari që u vra nga cmira e vllajt të vet Kainin. Kështu edhe këta, ashtu si Kaini vravi Abelin, edhe këta plot cmir për vllajin e tyre, pra për Zotin Jezu Krisht, i cili ishte dhe njeri, ata do ta vrisin atë. Dhe gjakun e Zarias, një tetër profet, i cili u vra nga bashkombasit e tij edhe brenda therrores, pra në tempull. Të dashur më Krishtin, ky është një brez shumë i keq, i cili siç dim bëri vrasjen më të madhe. Por Zoti vazhdon, po ju them juve, do të kërkohet prej këtij brezi. Pra gjithë ajo liksi, gjithë ai gjak i pafajshëm i derdhur, do kërkohet tek ai brez. Sepse, siç thash në fillim, ky brez ishte përballë atij që lajmëruan profetët. Ky brez ishte përballë fjalës së Perëndis të mishëruar. Ky brez ishte përpara birit të njerëzit i cili nuk bëri asnjë mëkat. Dhe ky brez do ta vriste dhe do ta urrente pa shkak Zotin Jezu Krisht. Mirë ju mësues të ligjit, sepse ngritën çelësin e dijes, ju nuk hyt, por dhe ata që doni të hynin i ndaluat. Pra, mirë ju mësues të ligjit, ata njerëz të cilët pretendonin se e njinin ligjin, e njinin frymën e ligjit dhe çfarë kishte folur ligji, dhe ligji kishte folur për Zotin Jezu Krisht. Por këta e ngritën çelësin e dijes. Pra, këta e hoqën Zotin Jezu Krisht. Pra, siç dim, ata do ta ngrinë atë në kryq, sepse çelësi i dijes është vetë Zoti Jezu Krisht, që u bë për ne dituri, urtësi dhe drejtësi e Perëndis. Ju nuk hyt. Vërtet, farisejnë dhe skripët nuk donin të hynin. Ata nuk donin të dëgjonin fjalët e Zotit Krisht, por i kundështonin nga cmira dhe liksia e tyre e brëndshme. Por dhe ata që donin të hynin, i ndaluat. Dim që ata ushtronin presion edhe të masa e popullit, të njerëzit të cilët të rigjeshin nga fjala e Zotit, nga veprat e ti, por për shkak të frikës së farisejve dhe të skripëve, ata nuk e shprehin hapur këtë
ose e mohonin nga frika besimin e tyre tek ai. Barku 53 na thot, edhe ndërsa i thoshte atyre këto, shkruesit farisen zun të ndiznin tepër dhe ta shtrëngonin të fliste për shumë gjëra, sepse kishin ngritur lag për atë dhe kërkonin të rëmbenin ndonjë fjalë prej gojës së tij që ta akuzojnë. Në vend që këta njerëz të pendoheshin, këta u bën më të ligj akoma. Urtësia e Solomonit thot, kritikova të urtin e u bë më i urt, kritikova të ligun e u bë më i lig. Kështu dhe këta njerëz u bën më të ligj. Ata filluan të mbridheshin. Si ungjër rreth një qingji, rreth qingjit të Perëndis dhe e shtrëngonin me fjalë. Pra i bënin pyetje të ndryshme që ta zinin në fjalë dhe ta akuzonin si blasfemues për të përligjur ligsin e tyre dhe vendimin që ta vrisin atë. Ndërkohë, si u mblodh shumica e turmave, kaq sa shkelin njëri tjetrin, Jesu i zuri të thoshte nxënësve të tij: "Së pari, ruani veten tuaj nga brumi i fariseve që është hipokrizi." Pra, një turm e madhe u mblodh. U mblodh ndoshta nga kurioziteti, por mbi të gjitha mund themi se u mblodh për shkak të drejtësisë së Zotit Jezu Krisht, i cili i kritikoi haptas ta njerëz dhe ju tregoi haptas hipokrizinë e tyre. Shpeshherë një kritikë e drejtë nuk i tërheq njerëzit. Mund të themi se një qëndrim pa kompromis ndaj mëkatit nuk është gjithmonë popullor. Gjithmonë njerëzit, populli ose turma, kërkojnë gjërat si përfaqësore. Por përsëri, në zemrën e njeriu, qortimi i drejtë është i pranueshëm, sepse në thelb, në zemrën e njeriu është i mirë. Prandaj edhe kjo turm u mblodh dhe në farë mënyre e përliqte atë që thoshte Zoti Jezu Krisht. Por Zoti Krisht ju tha apostujve: "Ruani veten nga brumi i farisejve që është hipokrizi." Pra, farisejt ishin njerëz me maska, ishin njerëz të cilët në pamje të parë dhe në pamje të jashme dukeshin si të përshpirtshëm, njerëz që zbatonin ligjin, por në thelb ata ishin hipokrit. Ashtu si majaja ri brenda dhe nuk duket dhe e fryn të gjithë brumin, kështu edhe hipokrizia e fariseve ishte brenda tyre. Edhe ajo i frymëzonte ata për bërë ato veprime të jashtme, gjoja të përshpirtshme, por në thelb ata kishin një brum, kishin një maja hipokrite dhe me ligësi, sepse në zemrën e tyre ata kishin vendosur që ta vrisnin Zotin Jezu Krisht. Dëgjuat komentin e Ungjillit.